jeni penduar që keni dërguar atë email dhe keni dërguar e keni denoncuar McGonigal? No, I do not regret sending the email. Nuk jam penduar që kam dërguar emailin, jam penduar që kam dërguar në një gjendje të dehur. Mund të kisha bërë atë në një mënyrë më të mirë, po të kisha qenë esëm. E kuptoj. Por nuk duar për faktin që unë dërgova atë email. Ma kuptoj.